Zoti Berisha, ditën e sotme u mblodh Këshilli Ekzekutiv i IDU-s, çfarë u diskutua dhe çfarë vendimesh u morën ditën e sotme? Përsëri sot, Shqipëria ishte në epiqendër të vëmendjes, mund ta themi, të ekzekutivit të IDU-së që përbëhet nga kryesia dhe përfaqësuesit kryetarët e të gjitha partive anëtare. Mund të them se mbledhja u çel, nisi me një rezolutë për gjendjen alarmante në Shqipëri nga regjimi autokratik i Edi Ramës. Kjo rezolutë e cila mori mbështetjen e plotë të të gjitha forcave politike anëtare të IDU-së, trajton problemet madhore të Shqipërisë, trajton gjerësisht farsën elektorale, kapjen totale të shtetit nga krimi, banda dhe kartelet e drogës, përqendrimin e të gjitha pushteteve në duar të një njeriu, bllokimin e luftës kundër korrupsionit, ngadalësimin e proceseve të integrimit. Për këto shkaqe, mburojnë e ngritur ndaj Prokurorisë Speciale dhe sistemit të drejtësisë për vjedhjet dhe shpërdorimet e Edi Ramës dhe ministrave të tij, lidhjet e niveleve më të larta të karteleve të drogës dhe krimit me qeveritarët, shndërrimin e Shqipërisë në një parajsë për kartelet e drogës, organizatat kriminale dhe bandat, ndërkohë në një vend të pajetueshëm që braktiset masivisht nga shqiptarët. Dhe njëherë, shpreh mirënjohjen më të madhe, të pakufishme, ndaj presidentit Harper, ndaj të gjithë miqve dhe kryetarëve të partive të IDU-së për këtë mbështetje të plotë që i dhanë, dhe mund të themi edhe njëherë që mbledhja kryesore, që është samiti i këtij samiti, u çel me rezolutën për Shqipërinë. Pati sigurisht rezoluta tjera për Tanzaninë, për Iranin, por ajo që ishte specifike, sepse Shqipëria, një lloj si Tanzania, një lloj si vendet më të diktatoriale të Afrikës, është vendi i të burgosurve politik, i përndjekurve politik, tronditje krijoi denoncimi që ne bëm i paraqitjes në sallën e gjyqit në kafaz të qelqt i ish kryeministrit, ish presidentit dhe ish kryetarit të parlamentit të vendit, Ilir Meta. Pra, ishte një samit jashtëzakonisht i rëndësishëm për Shqipërinë, për opozitën shqiptare dhe për shqiptarët. Ndërkohë, mund të them se punimet dy, tre ditore, tre ditore të këtij samiti të IDU-s ishin përsëri shumë dobishme. Ju e patë dje se si Shqipëria pati një, unë isha në një panel kushtuar zgjerimit dhe në këtë panel kushtuar zgjerimit unë pata mundësi të ekspozoj plotësisht problemet madhore me të cilat haset procesi i zgjerimit në Shqipëri dhe në rajon. Theksova se farsa elektorale, përqendrimi i gjitha pushteteve në një dorë, përcaktimi i rezultateve të zgjedhjeve nga kartelet e drogës dhe organizatat kriminale, Bllokimi i sistemit të drejtësisë, mbrojtja e Ballukut, AKSHI dhe afera të tjera. Por edhe nismat aberrative Tiranë-Beograd, duke filluar që nga ndryshimi i kufijve dhe ndarja e Kosovës, duke vazhduar me Ballkanin e Hapur dhe tani së fundi me letrën e publikuar nga binomi Vuçiç-Rama për të kërkuar jo anëtarësim të plotë dhe dinjitoz, por të dorës së dytë, pra vetëm tregti të lirë dhe lëvizje të lirë, janë faktorë jashtëzakonisht negativë në procesin e zgjerimit të Bashkimit Europian në rajonin tonë. Sikundër garantova se Partia Demokratike ka qenë dhe mbetet një promotor i fuqishëm i proceseve të integrimit europian. Janë njoftuar dhe kam patur, kemi patur takime të vazhdueshme dhe një herë mirënjohjen më të thellë kryeministrit Plenković për pritjen e përzemërt në, tak, në takimin e përzemërt që, që organizoi, pritjen e përzemërt që shtroi mbramë për të gjithë delegacionet, në presidentit Harper për kujdesin e veçantë që tregoi dhe interesin e veçantë që tregoi për Shqipërinë, takime të tjera me kryetarë të partisë, me ministra të jashtëm, takime në të cilat ne ramë dakord që të, të, të zgjerojmë bashkëpunimin bilateral dhe në kuadrin e kësaj organizate multi, multilateral në interesin më të mirë të opozitës shqiptare. Faleminderit.